Këtu ndodhemi në urën e Zogut mbi lumin mat, e cila prej disa vitesh është shpallur monument kulture dhe mbrohet nga shteti. Por kote fundit, kësaj ure po i merren elementet metalike pak nga pak dhe po të shmontohet. Tani, le të shohim pak më nga afër se si është gjendja e kësaj ure sot. Thank you.